Kujdes. Ke shkallë të ti. Ajo që. Kujdes për këtë derë. Kujdes për derën. Aty u. Mirë shoku shef. Ja, ku po të vjen? Kaloi këtë derë. Në derë. Në derë. Na vëmë atje drejt. Po, ndër. Apo. Këtu kujdes mua. Zuar. Azure e paradasmës. Jo, s'ka problem, jemi miq. Miq, miq, po, misia, misi, para e dve të vidha. Tuk e 3.000, të mbetem edhe 5. Po, a kam thënë, po që e puna për para, s'mo s'pyrsti. Qo se e duen të tjera, më thoni. Basma të bërë. Falemderi shumë. Zbërën e gjithë madhe. Po, zbërën e gjithë madhe, thot, pe porosi, dhe i sole, pse pak të duke të... Asdje, më shëf, asdje. Mi e falemderi shumë. Si e me ndodhë mbledhën e nesërme? Tarant? Po janë gjera që ndodhin, apo jo? Ndodhin, po. E vërteta është se ndodhin një situatë sa të elektrizuar. A ty a them trot, shef? Unë i tre me Mati Petraqit. Ju e keni mik, po... A i ka mbledhur kal karoce. Ishe në i tjetër e dhja unë se si a beja. Shti bësh. E kam mik të zemrës. Edhe zemra është shpesh flet ndryshe nga arsyeja. Do ta mbaj mend këtë urtësi. Sa bukur. Ana, as të thash se do dalin të prekullueshme? Vërtet, eksakt sipas katalogut. Ha, ju pëlqejnë? Pa mas, babi ju detyrohet shumë. A ti nuk i vjen fare për dorësh? A, ish i zoti për punë të tjera. Veç kësaj kuadrove si a i nuk ju takon të mere me voglësira, po jo? Si lumana që do t'i ketë. Për ty do të gjejmë katalog të tjerë që të çmend në grufshje. Po vërtet, ke ndonjë projekt afërt? Pa një smi me. E po mua më falni, miru pafsh. Miru pafsh. Ne jemi miq të vjetër. Kur ke në gjë, ma thuaj e mos ngro. Nuk them që të mos bëjmë konfrontime publike. Përgjithsisht nuk i shpëtoj dot. Por mos harroni se edhe ju, shoku Petraq, keni bërë kaq kontraktime. Merre vendimet pa peshuara. Nuk përfillet mendimi ekonomik dhe specialistët. Pra nuk zbatohet një metodë shkencore në drejtim. Kaq kishë. Petraqin e dëgjova me vëmendje, po më duket se ai e trajton problemin nga ana teknokratike. Vetëm me një të rënd lapsit kërkon të bëj hasho tërë punën tonë. Me këtë nuk jam dakord. 10 minuta pushim. Dëgjo, Petraq, mua më vjen keq që kërkon me çdo kusht të mos esh në gabim. Edhe këtë bën atë mjedis. Unë të kam thënë dhe herë tjera. Në asë një mënyrë nuk do t'i miratoj. Ti asë një esë nga t'i gjuar. Ta një si mund t'heshte? Jo, nuk thashti t'heshtish.
thash që të mos bëjmë figurë. Kemi unitet. Se do t'u gjenja bashkë, ma zi hati debatis, ma merte më në. Ju kam zili për me... Apo ja gjë keni që mësoni akoma nga Neo Sunder. Mos u bëni snob. Kafe? Jo i kemi porositur. Bëj edhe jetë të. Sigur të ronë. Alo? A, shoku Pascal. Po, ju kërkova, desha të bisedoja pak. Po mirë. 7:30 atëre. Faleminderit shumë. Miru pafsh. Pra, ti mendon se i Verzivoli është kandidaturë për shtatshme? Shumë. Profesionisti zodi. Kompetent. Dhe i komunikushëm me njerëzit. Andri, e di që më ke befasuar? Përse? Po ja që propozimin për largimin ta bëj e ti. Mendova shok të vjetër, thash. Ashtu është. Keni të drejtë, Pascal. Nuk e kisha të letë të më poshë sentimentalizmin për e shoku, po... Koha kërkon njerëz të gjallë, dinamik, me ide të reja, apo jo? Qështi dhe sektorit tëmë t'i di më mirë. Vetë motivojë. Qëlloni, Zhuko Pascal. Sa po mjoftoj është u Pascal. Tani u dime dhe ashtetit do t'i kesh të ligjëruara. Mire shumë shpejt të t'kesh rrugën e parë.
Oj, Lir. Po lere librin dhe jam një mojë qik. Hajde, mama, hajde, si ata balisit, e? Me para e blejmë. Me para është në mod tani. Hajde tani prej. Aman më shef me këtë makinë. Se më shdi se na e kanë lënë fjallin. Në është akë të bitë. Kjo sigurisht. A jo, larë është, i moshuar është, lërë. Po të kjo në ndëron? Nuk të e që së ndëron, po, në një herë kur të dhjetë të e për drekë. Kemi detyrime burë, në kanë ftuar. Do të mbaj unë akturpë. Shkru i për. Që është kjo? Janë shok të komitetit partijës, komitetit ekzekutivë dhe dikastereve. Në lidhë punë me ta. Kështu bëhen dasmët. Se nuk tua se pas ka për të plasu mbledhja. Suzi, a largohu që këtej? Pëlqeu? Çfarë ke? Nga një herë pyes veten. Pse më do t'i Suzi? Pse ka arsye në dashuri?
Ky është Arbër, shoku im. Po bisedonin për një libër. Mbaruat? Mund të shkoni. Mami. Të lutem mos më ndo keq. Pa u shumë djalë mirë. Ku e kam lënë këtë ftesën? Dëgjon apo jo? Ne duhemi. Si. Andre. Ftesëm. Petraq. E po mblidhe veten. Kam punuar të rjetën me ndeshmëri. Dhe vjen një ditë të heqin pas një motivacion. Me tapi nuk e ke marrë shkretën. Po ti çke? Asgjë. A bëj smur? Vorë mirë. Petraq, si ke qenë, më shëndet. Mirë se erdhët. Faleminderit. Si jemi, Petraq? A je mirë? Si hajde, Andri, hajde. Urdhon. U bë kaq kopa në darë, Andri. Lera, lera, u ndam për zgjalli. Edhe sot me zinë u bëm barë, po i thash bardhës pangriu, i thash, afër jemi, i bëjmë një vizitë, me këtë rast i apim edhe ftesat. Martojmë i lirin, dilë. Ashtu? Do. Të të rashgohë. Faleminderit shumë. Të mblidhemi dhe t'ja bëjmë fora jetë. Dhe në datën të vajtës. Mrofsh, mrofsh. Oh, a i ka ndër i pik. Lëdhe kalamasht. Urdroni. Më falë. Pa, Petro, që të punere? Jemi qëtë anë një, bëjo? Shumë i qëtë. Edhe unë atë pëjthoja. Do shta kanë menduar mos këtë kokëqari. Për mua, 100 herë më mirë. Ka drejtë do një, Petro. Se vjen një moshë dhe njeri u ka nevojë për më shumë qëtësi. Do të kujdesesh më shumë për vetën, dhe? Po ja. Kujdesen shokët. Po pse ty nuk përqeju kjo revizje? E le më mirë të biset. Jo, mua më ka ardhur shumë keq edhe me shokun Pascal. A i bërë revizje më pan pyetur mua. A i më tepër kur a i e dimi si ndonë. Andri. Suzi do një djallë. Qëfar? Ta tha vetë? Po. Qëli është këtë djallë? Nuk e di. O qëfar komplotoni pas kur i zitim një gjanë? U shpo komplotoni. Ta thash që vajza ka rënë dashuri. Kur u ktheva për të marrë ftesën, e pash që ishte në shtëpinë një djallë. Kështu që nga puna, qëfar këndohë shtë gjanë? Unë kam besim të eksuzi. Me gjithate ne do t'interesohemi. Kurse unë nuk kam besim të kasqia. As të këti. Pra pa skena, brënda në shpi. Po kush po dënë pra pa skena njërë? Unë dalë nga shpia, hori me përgjona dhe futet brënda. Mirë, mirë, e lëmë për në shpi të madhet. Po së bëzma? Je veshure, veshure. Kemi dasë më lego. Martojmë i lirin e ndrokliut. E po të rëshikohet. Falemderit. Po përshqeshin. Po përshqeshin, po e kanë të theru, ro? E po dojë mos. Nuk dojë e theru në pallat, kjo ja. Miru papshin, bro. Miru papshin, miru papshin. A ty,
Nuk të për shkaftuar, komandant? Lak njeri unë leko. Më kusejt. Në nëzirë robat se do njësem për Tiranë. Po ti si kur the do të shkoje pas nesër? Jo, sot. Fuaj e fjallë Andrit për djalin. Në mbeti ande nga veriu. Zure gjumë, grua. Nuk shkojnë Tiranë për këto punë. Ndyllet tani. I rep të ky protokoll. Petraq, më prezantojnë që këtë presidiumit. Kolaj e punë. Andri është njëri praktik. I duhet njerëz me mundësira. Karirë të tyre e shtynë edhe të vlanë. Shikoni ku e ka ullur. Je gëzuar. Gëzuar. Faleminderit. Po ti çfarë ke kështu? Pse kthen me fund? Georgia që nga mërë këllushtë. E kuptoj marazin të të. Nuk kam asim maraz. E kam bushu me dhurata e Verzivoli. Mos më këndësho se këtë më tha veti biri. Këtë nuk e besoj. Ku shkon? Të dëfrej. Mirë pa shkon më të këtë. Mirë. Gëzuar. Ka mundësi? O... Po pa protokoll, Petro, pa protokoll. Ju keni zënë vëndin e Gjergj Petraqit? Unë kam zënë vëndin ti. Vëndet nuk janë me tapia, po jo. Po pse hoqën? Nuk e di, që është aftësish, energjish. Po më mirë bisedojmë në një qëtë. Ka rëzit dhe e mbaga. Dhe unë dhejem vetëm ku kam mëgzimet tila. Sa po mëgzon, Petraq, nuk e mërë me mëndë. Në shpesh i thëm vetës, si u lërguam kështu. Base ka thaj mosha, Barba. Pagalon e bukur? Si mbledhje me protokoll me dollira. Si shumë vërtitja e tipit. Bure gjelos? E dio, nuk e shia që t'kia ti. Sa për dhjemi, a i tipi është beqar. Nga ta beqarat me post, që janë preferuar për të ndur. Ili sa i keqje, kurse unë dola vetëm për ty. Ti dole, unë lërda që jam dhe këtu për ty. Kur sakrifikon më shumë? Unë, sigurisht. Po, maja qëtë. Ato jam zbutur. Nuk i pëlqen vetëm që ti mbete pa shkollë. Por të vështis do të kemi me babin. Kjo shkolla. Po njëndin civilet, parënojmë për nuk padhe diplom. Të martojmë për nuk e sotatë. Për të talur erdhe. Për të të puthur.
Sa e bukur. Të dua shumë. Edhe unë. Të më duash gjithmonë. Pse më pyet? Nga njerëz se si më duket. Si? Nuk e di. Ika, ika. Suzi. Jemi. Nuk e di mba se ka boj, por e ndjej se do t'jap një këshirë. Ti e vajze pjekur. Nuk duhet bësha pa të pëmatur. Unë e cime këm të mija në vëndë të Jo, mirë, mirë. Vej se jo qdo rrugë të qonë drejtë lumëturisë. Më duhet iki. Tek unë ka ardhur tek Imali. Ashtu? Po. Do ta fyesh Andrin. Arrit apo? Jo, nuk mund. Jam shpirtuar. Natën mirë. Natën mirë. Natën mirë. Që shtiu shokolandri? Është diçka e veçantë, shoku Pascal. Një fazan vrarë e enkas për ju. Oh. Ju lutem, urdhëroni. Ja trashgohet. Dhe më dasmë të vajzës. Po pse ka shkujtë? Ka ardhur të kima liqë. Se le do të vetë. Të rëgdojsh. Falim deri. Dijo. Do marrësh makinë, e të shkështë të janit më sjedhësh të kima liqën këtu me çdo kusht. Kush është këtu? Ky? Pa shikoj, shikoj e minë. Po Andri është atë ki Andri. Hajde kjo, hajde. Reshter është tu, apo jo? Reshter. Tani ka posë generali. Po, komandant. Për disa njërës posti është provë karakteri. Të pacha, Jani. Mirë se më erdhe. Një mbrëma. Një mbrëma, Kimi. Hajde. Mua më dërgoj shoku Andri. Kam një porosi për shokun të ki. Urdo. Ullu, zer një vetë. Jo, falim deri se jam me makinë të porta. I dash. Lexoje, lexoje. E pas ka të ngatruar, shkrimi kjo, ja. I dashur, komandant të kiu. Sa po mora vesh që ndodhesh në Tiranë. Do vinja vetë të të rëmbeja. Por protokolli dasmës nuk më lejon që të largohe. Prandaj po të dërgoj shoferi. Të pres me padurim. Andrë Kliu. Jo, djallë. Falim deri të thua shoku të Andri. Falim deri shumë bile. Unë nuk tundin që këtej pa të marë. Këtë hurdë më ka dhënë me gojë që ku Andri. A, mërbir. Po nuk rëmbet aq kollaj të ki mali. Ose shiko tani që është plak. Ik t'ik. Ik se bërë dhe tyre. Në dhe me mirë. Thank you.
Hajde, u normalist, hajde. Të desha dhe ty sot. Më kam marrë malli. Të gjithëve në kam marrë malli. Vetëm ty të kemi largë. Ju pasha, bashkë me Kion, me gjithë se a i ma prishi keqë sot. Mos e nani. Dëgjo të ki, se këte nuk të kam thënë. Po ti ishte për ka gjë, e eronim. Do theshem se urit pak mendja dhe kaqë. Por a ju e hoqë i Petraqin nga sektori. Këte nuk e besoj. Kurse ju s'ka pasër fare dhe një. Kështu? Po pse hajt kjo? Ju paqë. E mrekullushme. Qiftit ju rëmë jetë të lumtur, Zarifi. Një person që ti nuk e kishe logaritur, nuk e kishe futur në listë. Jani Golemi. Ka këtu në një simbol të veçanda, po është thjesht simbol dasme. Gjithë më nderojnë, më respektojnë, kurse ai e pesi me përplasi punët e kjutë. Dhe zi i kuna la dasme. Kanë sjellë gjëra shumë të bukura. Dhe të vlefshme. Pa hapë. Në nëzire. Sa mirë. Kur i shikoj gjitha këto më ka frigat betohen. Pse frigat? Po janë borxhe mërbur? Borxhe, po edhe ndera, ma. Shpesh ka një firma ime përfitojnë 10 fisha më shumë. Se kush erë? O, mirë se erdhët. Urdhëroni. Po si të shkon puna kjo? Po ja, me telazho, komandant. Me shqetsimet përdiqme. Në rami kur i zbar e rand. E rand shumë. Përpi që të ambash mirë.
Drejt. Se po t'u anua barat, merë me vete. A të e bëbë edhe unë. Edhe me shok. Se barë të rënda nuk marën vetë. Se t'u e në kurizin të. Këtë drejt. Po si kalonë andi me shëndet, me punë. Në një halë keja, s'keja. Halë? E. Nuk jemi pa halë, mërë jo. Po në edhe të qohë. Do të uroj dhe për djalin. Po këtë që ki? E kishtë takë su plaka për i lirin. Faleminderit shumë. Po ti ku do vesh, ri? Po kemi dhe punë tjera, o kjo. E po mirë, kryja të punë, edhe ktheu se shpi kemi plotë. E shoj që shpi kemi plotë. Ja, erda. Ju pash. Faleminderit. Ja, dhe së fëmbrek mo. Ishtë kreti. E, është djallë kishë bërë nëna. Se arroj do të atë natë para se të vritej. I kishë rënë një gazë që shtë të themë. Këndon të një këngë që kam akoma në veshë. I kishë rënë një nuë. Mirë, thonë. Një ri u bën ka i bukur para se të desë. Dali, sotë. Dali të të bëjë një fotografi i thashë. Dhe ishkre pa aparatin. Ishte me këngë në gojë. Po këto që kërë? Andri mi dha. Janë fotografit e ti. Këm është paska sa juar? Paska prera dhe të kinë. Dhe nuk me pëton me kaqë, po i paska bërë dhe me njyra. Po pëse? Sipse. Po, ndoshtë të mendonë, se post i ri i kërkon të kaluar më të lavdishme nga që ka pasur në të vërtet. Andere su. E te l'ho fondato la vita. Lo sai come andò, vero? Ero addetto alla gru, lavoravo su un giorno. Lo so, come è andata. Il giudice... Gianni, stai bravo. Po. Non che cuptu esi shtë kalidur ga i shumë, da. Ti e di, baba. Ai po më dimur me fotografit për studimi që po bëj. Unë doja të bëjë një bised me ty, Ilir. Dasë më në vajtim barë. Me gjithë atë unë nuk jam ende i qetë. Një djalë kam dhe nuk e rrita që të mikë nga shtëpia. E kemi bizetuar dhe erë tjetër, bërë? E kemi biseduar, po unë akoma nuk e kam mësuar. A përsen? Ska asë një arsye të veçantë. Jeta tani kështu është. Çdo familje e re kërkon pavarësinë e saj. Edhe këtë ju e quani moderne, apo jo? Apo nëse? Pavarësia e familjes që nga diçka moderne. Po mirë, bërë. Të tjerë dhe mendoni ju se qëfar do të thonë? Iliri dhe unë nuk mendoj me shumë për të tjerët. Po sigurisht nuk mendoni, duket. Po tërë të shpi. Këtë komoditet për këtë kanë dhe. Shtu po ma shpërbleni, e? Të dishtë ju them, nuk jam suar të më tregoni këtë dashuri. Shtu? Apo mos është një person i jashtëm që ndikon? Kush mund tjetë? A i, miku i dikurshëm, që të ladasëm. Jani dhe... Nuk është mirë të plasësh këshu, baba. Në ratë parë për personalitetin tim. Po ju e kuptoni që i kja juaj e një losë personalitetin tim? Këtësejmë? Thank you.
Rëmbeur i mija shëpëndri, e? Se zduan të adin që është dimër, fare. Së mbërës si ka ardhur. Nuk kanë kur farë para gjykimi. Atë djalin si kur e njohë. Ti e një atë djalë? Dikur kam dashur t'ju flasë për të, rupendove. Gabim shumë këtë. Jemi ku ima që. Po janë qështë ju delikate këto shokuandë. Po qëfar ditë i rëbë? Fatë keqësisht s'ka asgjë të denjë për vajzën tuaj. Punon në një uzinë mekanike. Me informoje me ko. E pranoj. Vetëm se unë e bëra time, një kam folur Suzit. Qëfar i këtën? Po, gjithë shka që duhet i thosha pra të djallë. Mendoj se kjo është më në frymën e kohës, apo jo? Do me thënë, më në frymën e emancipimit tonë shëqërorë. Këtu e kisha fjellën. Mi mbroma. Ti ishe prap me të? Po. Si kur më kishe thënë që nuk do shëqëroheshe, derisa unë të interesoheshe, të pyes një. Ti bërët plajëve. Nuk po bëja zetë keqe, baba. E keqe është sa i nuk përshtatet as nga arsimi, as nga pozita jo të shëqërore. Pozita ime shëqërore? Po, unë s'kam as një post. I ju po jeni martuar, kështu që kjo qështja e pozitës përjashtohet. Ua, guride. Nuk e kupton se çfarë po bën. Mos shfrytëzo dobësinë që kam për ty. Nuk dua të shoh më me të dëgjoje, edhe mos më detyro të marr masa se përnder. Tu po hyn pra pozita, më duket. Tu urdhëroj që të mos takohesh më me të thash. Baba, në punë ndjenjave administrata është e pafuqishme. Dhe në do të dish plotësisht vërtetën, e duam njëri tjetrin. Dhe nuk mund të ndahemi. A? Deri këtu paska arrur punë, ha? Po unë dua. Po dhe ti, babush, kur ta njohësh? Zhduku! Nuk dua që ti shoh syt. Edhe mos gëzoj të më dalë për para se përnder do t'i bëj gjemë në rrugacit. Ai nuk është rrugac. Hiq më shysh! Hiq më shysh të tash se përnder do t'i bëj atë që se kam bërë kur një të time me ty. Barda! Barda! Urdhëro! Qanë këto mashtërime, mëj? To pra paskena. Po janë edhe fjarin që nuk të shëgjohem e me te. Apo i të gjithë? Të lutëm shumë o zbërtit. Vajza ka ka qëko që për e të mendimin tëndë. Po t'i asme mua nuk letë. Po përse ja prish lumë të rinë vajzës? Arbri është djallin mirë, vajza e do. Po kam planet të tjera për Suzin unë, të gjonë dhja pës të gjonë? Lirë menjen, planet le një për atjen di kaster. Mos haj në atë kotë. Djalli është e mira, jo i di vetë punë të saj. Ashtu? E po këtu do të bëta shu si themun. Edhe nuk lejoj të më përzijen me krunde as ty, as atë. Mirë, mërëma. Si e një shëkuandër? Mirë, juve. Mirë. Urdoni. Po, shëkja bardha si është. Po, mirë, shka. Ullë. Faleminderit. E mërë me mandë përse kam ardhur? Jo. Po, mëse në i problem për i lirin. Ja. Kam ardhur të bëj një shame ty. Po, shëkot se mos mbasish? Unë erdha njerë. Pa, në do të mbas, në do fitoj, këtë do të ashoj. Me jesë edhe unë kam kogjës, kam lojtur. E, kusht e ka fajnë? E, po kusht e ka fajnë puna, sigurisht. Ere më parë punoje. Por kishe kohë të shëtis një me shok. Të los një edhe sha. Kurse ta njës të shikon as djeli. Jes bardhur mi kuim. Ti e lëmuar facet. Ashtu të duke, djeli. Ashtu është. Po shoqja griza, si ka qenë? A ka pjerë vezë rufka? Po lere tani mos e te pro. Pse po e te proj? A nuk po zbatoj etikën? Ti ke pasur shqetësim për këta. Nuk është këtu thelbi, Bijani. Sha. Më thuaj, Andri. Kush e lëvizi Petraqin dhe përse? Po që është kjo provokacion? Jo. Pyetje si qertë shokësh.
Dëgjoni. Nuk të lejoj të më fyesh kështu. Nuk po të fyej, jo. Po të sjell një opinion të tërë. Kjo lëvizje e ka burimin tek ti. Përkundrazi. Unë jam përpjekur që Petraqi të mos lëviz nga dikasteri. Edhe sa për dieni, lëvizja është bërë kur unë nuk kam qenë punë. Këtë prallë nuk e ka kush. Ti e ke pasur në sektor. Dhe shteti ka rregulla. Por kush lejon ty që të fyesh sinqeritetin tim? E di ti se kush jam unë apo jo? E di. Po pak më ndryshe nga që kujton ti. Në fund fundit, kush je ti? E po dhe një loj, nuk jemi dhe. E di që nuk jemi një loj, se ke vituar zakone të reja, tani që posa du besuaj një post. Nuk duat të them pasaj për tërë këtë komoditet të temperuar që ke vënë. Se si me ndondi? Me rogje me të gjithë. Por nuk arim do diri këtu. Me djesën ti me ka vendosur. Ka edhe rrugë të tjera. Të rishfetit, të akraballekut. Që fare mirë mund të të quen prostitucion administrativ. Këtu ke që një mirë, por krabat të troqi ga vetja. Më thuaj, përse e preve të kima diqin? Ne nuk i vumë në muzeum, se jemi ende gjallë. O, në vërtet, nuk të kuptoj. Qfar kërkan ti? Asgjë. Unë kam vetëm një dhimbje, se po unë bas një shokë. Ti Skënderi? Po, të kërkova. Si kalova, ndej? Ha. Dëgjo, kam nevoj për ty. Vjen dot nga shpia? E për është diçka që nuk e them dot në telefon. Të pres. Mbrëma. Oh, si më rrës. Si jeni, shokuan? Lisardë. Me shëndet? Mirë. Si ka luhet, ande? Shkëllqysh, më farë. Ata shokë dhe përfajsisë, unë dimuat. A rekomandime të tuaja ishën shpëtimi. Ha. Mirë mbrëma, si jeni? Mirë. Me shëndet, mirë. Ditë qka të vopë? Qështë? Hajtë, hajtë, skajtë. Sa të vjëllë në ngojë? Gjithë mundi. Hajtë, se po vidhëm. E po mirë. Hajde, Roza. Oba. Kam s'jel një thik gjau për ju. Oh, falem derit. Aha. Këte e jepni shokut Pascal. Po pëse s'jel atë vetë? Ja jepni ju. Falem derit. Bukur, a? Shumë bukur. Është treguar e kujdesshëm. Kam menduar për të gjithë. Të pëlqen? Po. Me dhe është për ti. Falem derit. O, Skënder. Urdhëro. Kam një halë të madhë për ndaj e të thira. Aje rruga që isë për më lërë hadë, Aizen. Po, suzi, shtot ajo? E që mund të thot një vajzë na ive si ajo? Unë duhet të ndimoj. I me shokje dhe unë duhet bëm pa mundur një tja shkullim atë ndjej që i ka lindur. I pas po bëm datë asgjë. E nuk di ku ta përplas kokën. Mas u shqetësoni. Ma leni mua këtë punë. Paraqitjet Arbër Sino. Thank you.
Faleminderit, usta, e paske dorën, Flori. İşte rıp flak. Haydi haydi. Suzin vjen keq vetëm për baban edhe për ty. Kam frikë se do të mbas. Lori mdallëqet. Hip, hip shkojmë në shtëpi. Që tani do ndahemi? Kaj shpejt? Që do bëjmë? Hym mrapa, do t'japëm bicikletës. Mos rikëshu pra tani. Unë kisha biseduar me ta degës u shtërake. Ti e di, provimi t'i lash vetëm kur usmur babaj. Shtator dhe filloja përsëri shkollë. Suze, nuk duket pak e çuditshme kjo nisje ime kaq urgjente. Jo, vetëm se m'vjen keq për shkollën tënde. Duket se kur dikush na ka zemprit. Jap se kam frikë. Kush e di sa çfarë ka jetat për ty? Unë nuk jam plaçk. Mos ki asnjë merak. Suze, e jetë e kuqisonë. Përse e thua këto? Për të më provuar? Nuk e di. Duket se ku nuk do t'akoj do t'kur. Unë do marrë studime dhe do t'pres. Tek ti s'kam si t'vi. Si do t'jetojmë? E prindit e mi. Për ty ka rëndësi dashuria, po... Falë, jam e mërzitur. Nuk di që flasë. Fundit mirë të mbët pëse la shkollën. Ajo, iku. Më do. Tu e të mendo është mirë. Ushtëria është 27 muaj. Letjetë sa të dojë. Andi nga unë kanë ardhë shokë. Hajde dhe ti. E këtë rast njëzë dhe mata me prindet e vinë. Thank you.
se e mërzitur. Asë. Po babi me ty nuk ve kërkan në botë. Po qëfar ka ndodhe? Ha? Po s'ka ndodhe arëzje më i shpirt. Të vë babi pak muzikë. Apo do në të flesh? Mirë, flesh shpirt. Fli në sajtë. Alo. Qoko Andri? Po? Jam i shok televizionit. Po përgatisim një emision për fest me brigadës suaj dhe donim të bënim një intervist me ju. Po në qëfar ore? Nesër më zvitë. Mirë, nëna 5 dojmë ati. Miru pafshim. Që bluaj me vete. Më shqetson qëndrimi jëtë nda janët. Qëndrimi jim? Interesant. Po përse nuk shqetson qëndrimi janët nda jime? E ditë një djali po mikë nga shpia? Dhe një djali kam. Dhe këtë e bën jani. A i është kaktari. Nuk le didi se si m'ka fyë në shpinë time. Nuk e besoj. Po sigurisht se je predispozuar dhe gjësh vetëm palavra dhe janit. Po këta që kanë? Atere që në letullin bashkëpuntorët. Edhe më për më vonë të biset. Jo, me që e hape vazhdoje, tani. E kupton që m'akuzon këtë. Do të më përqenë të tishtë ashtu. Shoku Andri, mi sërdet, Shoku Petraq, urdo ullën i rytën. Kamera 2, kalo para të ftuarve. Ne nuk e kemi bërë luftën për të krijuar mbështetëse. As për ta parë njëri tjetër nga lartësia e karrikës. Pas ke më shumë vrerë se sa jani. Po që kesh mbledhur vrerë, nuk do të thotë se ke mbledhur dhe argumente. Për buzja nuk është argument. As cinizmi. Pastaj unë fola për janin, jo për vetën. Jani ti mungon respekti. Mosi dhe elementare. Gati e fillojmë. Ja pra, këtu pranë kemi ftuar veteran, shok, që lufta e lidhi në një misi të vërtet. Shoku Andri, fare rastësisht, kemi dëgjuar për një moment kritik të jetës suaj. Do t'ishte me interes për telespektatorin, që ta dëgjonte nga goja juajat. Po, pse nuk do flasim për aksionet kryesore të brigadës? Jo, pra te kemi intervistuar te Kim Aliq. Kush në erdhë me këtë makinë, mërë? Si kjo më duke? Tjetë aji? Tjetë kjo vërtet, thua? Po, bashkë me të shoqen. Po, hajde, mërë, kjo, hajde. Hajde se në griu malë. Ku je, më leka? Si e majnuse? A jemi... Si jeni, mja? Si ke nga shpia, me shëndet. Gjithë mirini. Mirë, falendere. Si jeni, mërë shok. Si jeni, mja. Si keni punë. Mirë. Po qëto më punë dhe stinës? Mirë. Mbarë, mërë. Mirë. Mirë. Si vjetë jemi shumë, mja. Gëzojmë, shumë. Ne kjo në kemi qenë bashkë në luftë. Po mua më me di kraba. Po kjo në nderonë. Për përvjetorin? E, do vemi bashkë në jesë do të marrë makinën time. Norën nënt jesh këtu. Sa të kemë kemë dorë, do vi. Pas taj letë vinë vajzër. Se djemë, s'bera do të. Bo jasë gjej zotit. Nora nëndë, dhe? Falja nga shpia. Falinderit. I dashur ardhur. Ndarjet janë të dhimshme. Ditët pa ty janë të mërzitshme. Të gjata pa fund. Një ngushëllim kam betur. Me vetëmi, i se doj me ty.
E mban mend kur kullosni mbagtin te gori hijes? E, po sa vi do bën? Heqe, pyet. Do ikim tani. Pse, në do presim dhe? E po 20 minuta e pritim, s'kemi shpresim. Ajnja të da. Kjede e fjallën. Miru pafshim. Kthe. Miru pafshim. Dhe mos në haroni, eh? Oh. Po që bërë, Moleko? Të priti deri tani. Ja, iku. E, po zbëj për diplomacion. I kam sjellu një shishëra kje, të saftoje. Po të kthehet jepja. Po që desha dhe... O, i thotë, plak u shko, a tjetë në malu Këder, o keno, keno, bej gati makinën se nuk e kemi Petra qenë mirë. Shkojmë. E kujdes, ashtu. Shtiu më të tisë dhe bire. Jo, nuk është nevoja. Urdroni që kuandri, urdroni. Ore, kusho, po edhe në shpinë ti me do urdroshti? Nuk ka protokollet e kim mani. Unë unë i ku të doj zemra. Ku të doni rri, zonë nga kja për tjilë të zemra. Edhe sofrën pra da e ka pështrua. Jam i së nërë. Që të rrimë si dikur. Ashtu... Kjo, nuk rri do të më duket. Ishte gjithë. Në nderuat, të nderuar qofshi. Pash me ju. Faleminderit. E pi për shëndetin tuaj, tonin bashk. Ta mbyllim me faqe të bardhë. Të lumë dëgoja. Se rrojtë e 70, 80, 100 vjetë, kjo nuk është në dorën tonë. Ashtu është. Po i ta mbyllim me faqe të bardhë, kjo po. Shëndet. Ju pacha. Të dytën, të mos imbet e tatri asë njëri u të këtu, do të angre për normalisin tim, që smerdi do të, për Petraqin. More janë, që vërtet ka i si muri ishte e, se nuk vinde do të asë me tromopilin e kjo së. Zëta kënë lënë mje këto komandat. Më ka marrë mali për shejtani. Filloj e misioni, të shojmë që kemi lomotitur. Të flasim diçka për misin partizane, pra të ndjenjë të madhe njerëzore, që është në themel të sakrificës për njeri. Si të them, ka galuar ka qo dhe, po plak dhe luftës në vetën ashtu së dhe kujtimi të rame. E kësha fjallën për plakosin të uaj? Po, aty desha të dalë. Ja këtu pranësh dhe të traqi. A i mgjeri pa ndjenja. Më tërhoqi, më morim bisupe dhe... E kujtoj si në përmjergu. Base dhe ishme mirë të tregon dhe vetë. Nuk do desha të përsejtë tjerë. Kryesoria është ajo që vjen më pas. Shoqëria, miqësia. Nuk po them ndonjë origjinale. Po shoqëritë që lindin në luftë janë më të forta, më të qëndrueshme. Ato jetojnë me gjatë se të tjerat. Kur këto miqësi jetojnë, atëherë kanë vlerë të vërtet njerëzore.
Në të kundërtën, është e dhimbshme. Shumë e dhimbshme. Bukur ligjërove normalistë. Kemë dhe të rrashu si shtë kam njohër. Hajde, ngrini gotët. Këtë do të apim me fundë. Kështu pjetë për shokën që në muonë. Gëzuar o kjo. Ti betë shnet. Gëzuar dhjithë. Për të mirë. Hajde, gëzuar. Gëzuar, komandant. Me fundë kjo. Ku shkon? Në spital, te Petraqi. Do normalist, hajde. Qështë këshu me ty? Fëtëm deri, komandant. Më shërot. Interesoj shumë për të vajzën.
Mos të dukem si tepër i angazhuar për të. Sigurisht, pra. Këtë mos them shumë. A është vajza e shefit tim. A është unë? Në të nëjë mërë përshë. Gëzuar dhe njerë për koncert. Ju të qenë muzika? Jam i qmëndur. Ti ishe e mrekullueshme. E kjo të regon që edhe nga gjendja shpirtërore e mirë. Suzi, jam shumë i gëzuar që e ka përzeve atë dramë. Aji nuk e meriton të vëmëndin tënë. Ashtu me ndonë ju? Shoku Andri ishte jashtëzakonisht i shqetësuar për të ardhmen tënde. Të them të vërtetën, edhe unë jam pak. Ama isha i sigurt që çdo gjë do të përfundonte. E si? Ja kështu një ndarje pa dhimbje. Dhe gjithmonë mbas shqetësimeve vin gëzimet, apo jo? Ndihmoj të babaj të këtu, sigurt. Një babaj i mirë bën gjithmonë atë që duhet bëj. Vetë edhe me shokë. Pse do të thuash vetë edhe me shokë? Sepse janë shumë të vështira këto probleme, sidomos kur këtë bësh me fëmijën tënd. Suzi. Suzi, çfarë ke? Falni. Suzi, që ke kështu? Po përse po qanë? Mama, ti bisedove me babin për arbrin dhe a jeshtë tuku. Që pletë kështu? Nuk mund të abën të babin një qëtë tjilë. Mua ma tregoja i verë zivoli. Ata të dy bashkë me babin e të disën arbrin në Sazan. Jo, jo, nuk është e mundur. Përse e bëktë? Përse? Përsa u solën ka që keqë me ta? Po që ka ndodhër, si është puna? Ti është përdorove besimin tim. Si së të ardhë keqë për tjati në arbrit? Si së të ardhë turp nga unë njërë? Po ti s'ke pikë dhimësurie për ndjenjat e vajzës. Po pse për këto i kënë mërzitë të dhime? Hale, mbi dhe vetën, hale. Tani e kam shumë të qartë. Mitësin me shokët e prishe. Fëmijët i shkatërove. Edhe mua më futet në rolin e spionit. Dale, prit ku shkon? Dhomë në vajzës. Jam fajtore para saj. E dashur Suzi. Më duket sikur ka ndodhur gjithçka në ëndër. Çdo çast rri edhe mendoj për ty. Nuk e ke idenë se sa më ka marrë mua. Më vjen keq që të kam lënë vetë. Thank you.
Po ti përse nuk ulesh? Kam rënë më parë. Kështu, ha? Po ajo përse nuk vjen? Nuk do. Tire. I thua e të vijë me njëherë. Tire vetë. S'marë urdhë nga ty! Tire thash! Përse nuk e lëmë të qetë vajzën? Ti se di se çfarë i ke bërë asaj. Asi mund ta kuptosh. Se çfarë i pas kam bërë? Vetëm ti lexosh letrat që i shkruaj njëri tjetri. Atëherë do ta kuptosh. Letrat? Suzi, ka shkruar letra? Suzi! Suzi! Se nuk vjen dorë shtres. Nuk më. Hajde do ambash. Me bak. Mos më prek. Suzi. Çfarë ke më vi? Mos më prek. Hajde. Çfarë se më? Çfarë ke? Suzi, shpirti i mamit. Mos më prek. Suzi. Pse bëmë kështë? Që është zemë? Këtu të fusin dhe të gjallë, pas taj të pyesin qëke. Hajde. Jo. Një mjek. Një mjek. Një mjek? Një mjek? Një mjek. Andri, shdrejkin të sotin këtë orë, gjanëm. Tërgo, dili ashtë. Këtej, këtej është dalja, këtej. Ku të shkoj? As kush nuk më dhe. Vijem nga në marinat. Po ti nuk mund të nëzirë shpërja ashta për dërisa tua se unë jam hija e jote. Po unë nuk jam hija. Jam Andri vetë. Donë të provoj. Maskara! Gjithështar! Andri jam unë!
do të regoj një prallë. Na ish një herë një pasha. Hesht! Vajza e cilit kishë rënë në dashuri me një të varfër. Dhe kur e mori veshjati, u tërbua nga marasi. Mjavë që të të vrash! Të vrasësh. Si mu da bështi këta? Ti s'ke forës. Më duaj, aje i Zotit luftosh me mua.